Pas një dekade munges, Spitali I Tepelenës është pajisur me aparaturën e radiografisë me qëllim ofrimin e këtij shërbimi për ekzaminimet për qytetarët. Të dhënat bën me dije nga drejtuesja e këtij institucioni Suela Selimi, sipas të cilës mungesa e saj e deritanishme ishte një shqetësim për komunitetin dhe sidomos ata që jetojnë në zonat rurale. Për këtë arsye stafi mjekësor ishte I detyruar t'i delegonte këta të fundit pranë Spitalit Rajonal Omenishani, çka nënkuptonte edhe një kosto shtesë për banorët. Po bëjmë gati rreth një javë që në spitalin e Tepelenës ka ardhur një aparat I rëntgen, I cili mundëson në bërjen e grafisë më pranë vend banimit për gjithë komunitetin, duke mbuluar dy bashkitë Tepelen dhe Memalia. Është një aparatur me standarde shumë të larta, I cili ka ardhur I mundësuar nga Ministria e Shëndetësisë, duke ofruar shërbim më të mirë dhe më cilësor për popullatën. Deri tani ka qenë rreth 10 vjet që aparati më parshëm nuk funksiononte dhe ne jemi referuar Spitalit Rajonal Gjirokastër. Referuar faktit që zona jonë është me fshatra goxha të largëta, ky shërbim ofrohet pranë Spitalit të Pelen duke ulur dhe kostot financiare të cilat më parë shkonin në Gjirokastër. Megjithatë, sërish Spitalit të Pelenës ashtu si edhe të tjera në rang qarku, po përballen me vështirësi sa I përket mungesës së specialistëve. Duke bërë që banorët të drejtohen drejt spitaleve të tjera për të marrë ndihmë të specializuar mjekësore.